baza ligjore që Ministri në detyri jashtë të me ka, ka fillu të plasohet në publik si largim i diplomatve, i konzojve dhe shërbizve tonë në politikën e jashme edhe në shërbimet konzulare si e, e, pa bazë ligjore. E, më në bazë vetë edhe pse e, dë, vajza e Mijen Kelmendis u largu për ambasadës në Paris, apo ambasada në Panama, këtë që i kena shërbimet tona nuk di sakë mu përgjegjasë sëtë, edhe mas paku për kolektë, sepse zoti Konjumsa dhe zonja Dumushi janë antarë kabinetit qeveritarë, janë të ditë ministrat në, në detyrë. Besoj shumë që kje që është e me bazë ligjore, dhe pa mbërësë shë emnave të përveç, vetëm ligjë është ajë që li i jep mundësi dikujt më mbrojt, me qenë shërbim, me vazhdo shërbim, në rrugë tjetër, nëse ka revanshizma politikë, revanshizma politikë për vjenë era, Atëherë, kjo është edhe një hapi tret i ka bushëm i kësaj qeverisje kërshi shërbyzve të shtetit, sepse pa mërësish ku je nëse ligjit e e mundësin me i shërby vendit me përnu për vendit ton nuk ka autoritete politike që vinë edhe rëdzojnë njerës dhe largojnë njerës për bindit e tyre politike. Kjo është aja që është sot, që unë po e shofë edhe po E, e konstatoj, nëse ka bazë ligjore, nëse kan, ka përcuj procedurat ligjore, nëse ka ka përcuj ligjore, është në drejtën e në ministrit me bove primi ligjore, dhe s'ka ku që do asë gjohë. Për kundra që, por nëse bëhet me motive e, revanshiste, vetëm për arsujë që me ndërtu përceptim publik e, për interesa e, politike dhe partijake, A të ardhëm seriozisht misionin, e, misionin ton edhe detyrat ton në kushtetuese që kemi.